Presidenti serb Aleksandar Vuçiç tha se është duke folur me të gjithë dhe është duke bërë gjithçka për të ruajtur paqen dhe stabilitetin, për të gjetur një zgjidhje kompromisi. Vuçiç nuk foli për arsyet e ngritjes të gatishmërisë luftarake në nivelin më të lartë, por pyeti në mënyrë retorike. Kë shqetësojnë barrikadat në veri të Kosovës, kur askush nuk kalon nëpër ato rrugë përveç të serbëve, të cilët i përkrajnë barrikadat si formë proteste dhe luftojnë për të drejtat dhe jetën e tyre, tha presidenti serb teksa dhe shtoi. Pse dikush në mënyrë histerike insiston për heqjen e barrikadave, sepse është nevojshme që serbët të dobohen nga veri i Kosovës, sepse vetëm kështu e shohin zgjidhjen e problemit, si shqiptarët në Prishtinë ashtu dhe një pjesë e komunitetit ndërkombëtar, tha Vuçiç.